Fundi sezoni turistik, po e gjejmë biznesin shqiptar të rënuar si nga efektet e pandemisë, ashtu dhe nga shtypja e qeverisë. Mira biznese, edhe pse janë të lejuara nga protokollet e sigurisë, nuk arritën dot të gjenerojnë të ardhura për to 2-3 muaj të verës. Qeveria ndaloi çdo aktivitet, event ku bizneset e shërbimeve mund të rikuperonin diçka nga humbjet e fillimit të pandemisë. Përveç kësaj, klientelizmi nuk u zhduk as në këtë periudhë, ku biznese afër qeverisë vazhdonin aktivitetin normal, ndërsa pjesa tjetër u zhyt në borxhe dhe u shkatrua me gjoba. Shqipëria mbeti i vetmi vend në rajon, ku biznesi nuk pati ndihmë financiare për të përballuar krizën. Dhe jo vetëm nuk u ndihmua, por u terrorizua deri në ekstrem. Biznesi shqiptar dhe kryesisht sektori i turizmit dhe lokalet e shërbimeve të dasmave kanë 5 muaj pa asnjë të ardhur, pa asnjë lehtësim nga ana e qeverisë dhe pushtetit vendor. Bashkia Korç u bë pal me qeverinë dhe nuk u doli në krah bizneseve. Asnjë lehtësim për taksat dhe tarifat vendore për bizneset e prekura dhe të mbyllura. Edhe pse bizneset kanë reaguar dhe kanë kërkuar pezullim të detyrimeve për muajt pa aktivitet, asnjë përgjigje pozitive nuk kanë marrë nga ana e bashkisë. Qeveria dhe bashkia janë bërë bashk për shkatrimin e plot të biznesit korçar.